Zhvillimet e fundit për zgjedhjet vendore të 21 qershorit 2015 kanë rikthyer edhe një herë në skenë ngjarjet e ndodhura më 10 prill 1994 dhe 18 mars 1995, për të cilat autoritetet shqiptare nuk kanë dënuar ende askënd. Madje përkundrazi, personat akuzuar, arrestuar dhe burgosur nga autoritetet greke si autor direkt të këtyre ngjarjeve, jo vetëm që janë rikthyer në jetën normale pa u hyrë gjëm në këmbë, por po kandidojnë për të qenë deri drejtues të pushtetit vendor të zgjedhur nga vota e popullit shqiptar. Godina e ish repartit ushtarak që siguron të kufirin shtetror rëzmajës e malit Bureto, kam betur thjesht si një relike e vjetër që mban mbi vete një histori tragike. Plakati me emrin e oficerit dëshmor Fatmir Sheu vazhdon të qëndroj në hyrje të Godinës si një simbol kujtese për atë që ka ndodhur mes natën e 10 prillit 1994. Të paktën për të nderuar gjakun e ushtarakëve të rënë në mbrojtjet Atdheut, ky objekt duhet të mbahej në administrim apo kujdes nga shteti, qoftë edhe si simbol në përkujtim të dëshmorëve. Autoritetet shtetërore shqiptare kanë lënë harresi jo vetëm objektin që ka shërbyer si bazë ushtarake për më shumë se gjysmë shekulli, por dhe hetimet për atë që njihet si masakra e peshkëpisë. Tentativat për ta rihapur çështjen edhe kur media është përpjekur të risjellë masakrën e peshkëpisë në kujdes, kanë mbetur të tilla. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 20 vjet nga mesnata e të dielës së 10 prillit 1994, familjet dhe fëmijët e dëshmorëve të Atdheut ende nuk e dinë se kush i vrau njerëzit e tyre. Sa më tepër ata i dërohen kur ceremonitë përkujtimore bëhen gati fshehurazi. Në gjysmë ilegalitet, pasi në të kundërt, fqinjve tanë jugor apo përfaqësuesve të interesave të tyre në vendin tonë do të mbetet hatri. Ngjarja e rëndë që dëshmoi se sa i pafuqishëm ishte shteti shqiptar për të mbrojtur integritetin e vet pas ndryshimeve politike në vitin 1990, vazhdon të mbetet pa autor. Pavarësisht se emrat e të gjithë pjesëtarëve të komandos vrasëse janë bërë publike për opinionin shqiptar nga emisioni Xhungël, qysh 6 vite më parë, ende nuk ka një përgjigje për familjet e dy dëshmorëve të Atdheut, Fatmir Sheu dhe Arsen Gjini. Autoritetet greke u detyruan të arrestonin me ndërhyrjen e diplomacisë ndërkombëtare, për t'i mbajtur në burg vetëm disa muaj, sa për t'u hedhur hisyve të shqiptarve, sepse më pas i lanë sërish të lirë. Disa prej autorëve të masakrës së peshkëpisë janë kthyer në Shqipëri her pas here për t'i bërë kashillik jo vetëm familjeve të dëshmorëve të Atdheut, por dhe vetë shtetit. Dy prej 7 pjesëtarëve të komandos janë pajisur me dokumenta zyrtare 10 vjeçare nga policia e Gjirokastrës. Gazeta më e madhe greke Tanea në numrin e të hënës së 20 marsit 1995 dhe hapte faqen e parë të saj me titullin U kapën 7 provokator në kufi, ndërsa në mbititull shkruante Me armë dhe radiomarse drejt Shqipërisë. Gazetarët Lukas Dhimakas, Notis Papadopoulos, paraqitën një raport të holësishëm në lidhje me sulmin e dështuar të komandos së organizatës MAVI ndaj repartit ushtarak shqiptar në Llogot të Gjirokastrës. Ata u ishin referuar informacioneve të dhëna nga policia dhe shërbimi i antiterrorit të Athinës. Një grup provokatorësh të përbër prej 7 vetash të armatosur të cilët u përpoqën të sulmojnë një repart ushtarak shqiptar, u arrestuan dje nga forcat policore greke që po zhvillojnë hetime rreth çështjes. Ndonë se zyrtarisht asgjë nuk është komunikuar, me gjitha të titular të qeverisë gjykojnë se kanë të bëjnë me një çështje tepër serioze dhe shprehën besimin se do të zbulohet rrjeti bashkëpunëtorve si dhe qarqet që fshihen pas tyre, shkruan te Tanea, vetëm një ditë pas sulmit të dështuar në Llogo. Sipas gazetës greke deklarohej se një provokacion i rrezikshëm që mund të shkaktonte pasoja tepër të rënda në marrëdhëniet greko-shqiptare u inskenua në kufi prej një grupi të armatosur ishte ekstremit të djath të cilët, pasi kaluan vijën kufitare, tentuan të sulmojnë një repart ushtarak shqiptar në zonën e Llogos. Lëvizjet e grupit të 7-ve u zbuluan prej palës shqiptare dhe antarët e tij u arrestuan pak më vonë nga policia greke. Komando i njohur me emrin Piro i Park ishte në përbërje të saj Jorgo Anastasulis,
34 vjeç oficeri ushtrisë greke me gradën Toger, i cili pas hetimeve të mëvonshme rezultoi se ishte komandanti grupi terrorist që vra ushtarakët shqiptar në Peshkëpi, si dhe një nga drejtuesit kryesor të organizatës ekstremiste greke Fronti për Çlirimin e Vorio e Pirit. Apostolos Karvelas, 26 vjeç, punonjës i policisë greke, zëvendës komandanti grupit. Pjesëtar të komandos terroriste ishin dhe shtetasit shqiptar me kompsi greke Mario Kutula, 25 vjeç nga Himare, banues në Athinë, Fredi Bejleri, 23 vjeç nga Himare, banues në Athinë me profesion hidraulik, Jorgo Kristo, 26 vjeç nga Himare, banues në Athinë, Haralambë Papa, 21 vjeç, banues në Athinë, Jorgo Papa, 30 vjeç me profesion teknik frigoriferësh, të dy shtetas shqiptar nga zona e minoritetit. Dy automjetet e ndaluara nga policia Helene që shërbenin për të transportuar komandon dhe arsenalin në luftarak të saj, drejtoheshin nga oficeri grek Jorgo Anastasulis dhe policia Apostolos Karvelas. Gjykata Janinës, pasi shqyrtoi kërkesën e prokurorisë dhe dëgjoi pretendimet e 7 arrestuarve, vendosi masën e sigurisë të arrestit me burg. Ky vendim u dha mundësi hetuesve grek të zbulonin kush fshihej pas kësaj komandoje terroriste. Të vëna para presionit politik, strukturat shtetërore greke u hodhën në veprim duke deklaruar se do t'i shkonin deri në fund veprimtarisë kriminale të organizatës e njohur me emrin MAVI, ose ndryshe Fronti për Çlirimin e Vorio e Pirit. Provat këtë radh ishin të dukshme dhe nuk mund të anashkaloheshin, të paktën sa të kalonte vala e parë. Ndër provat më të forta të komandos që synoi të përsëriste masakrën e Peshkëpisë dhe në Llongo të Gjirokastrës, ishin në raport shërbimi me numër 1057 fraksion 9 i datës 19 mars 1995, i hartuar nga rajoni policori i Delvinaqit, në të cilin thuhej se janë kapur 6 automatik Kalashnikov, 878 fishek të kalibrit të 7.62 mm, 2 pistoleta, një pal 2 lbi për natën, aparat fotografik, radio marse dhënëse, gërshër për të prerë telajt të tjerë. I gjithë inventari saktësuar në këtë raport shërbimi përbëhej nga 32 pajisje, të gjitha për qëllime ushtarake. Gjatë kontrollit që policia greke zhvilloi në banesën e komandantit të komandos Jorgo Anastasulis, togeri ushtrisë bllokoi një kompjuter personal. Në kompjuter u zbulua mes të tjerash edhe një kopje njoftimit që u dërgua më 11 prill 1994 me faks gazetës Eleftherotipia, një ditë pas ngjarjes së Peshkëpisë ku MAVI merrte autorsinë e masakrës. Në banesën e oficerit ushtrisë greke u gjetën dhe shënime me udhëzime për të ndërtuar lëndë eksplozive artizanale. Shtrirja hetimeve brenda territorit të grek dhe në ambasadën Helene në Tiranë nxori element rëndësishëm që dëshmonin një lidhje dhe koordinim të veprimeve terroriste të komandos së Frontit për Çlirimin e Vorio e Pirit me diplomatë dhe pjesëtar të shërbimeve sekrete të vendit fqinj. Tre ditë pas ulmit të dështuar në Llongo të Gjirokastrës më 21 mars 1995, një grup special i shërbimeve inteligjente greke mbërriti në Tiranë. Ardhja e tyre u bë pasi nënpunësi kësaj ambasade, Panajotis Muleris ishte kapur nga autoritetet shqiptare me fletushka të cilat përmbanin thirrje armiqësore kundër tërësisë territoriale të Republikës së Shqipërisë. Kjo ngjarje bujshme ishte pasqyruar dhe nga media greke. Qeveria greke u detyrua të largonte menjëherë diplomatin e saj, i cili u zbulua se kishte lidhje me organizatën që fshihej pas autorëve të masakrës së Peshkëpisë. Policia greke dhe agjentët e zbulimit të vendit të fqinj vendosën aparatura përgjimi dhe survejimi në të gjitha bazat e dyshuara të organizatës në Athinë për të lokalizuar dhe arrestuar pjesëtarët dhe drejtuesit e lartë të saj. Një tjetër detaj që provonte autorsinë e masakrës së Peshkëpisë ishin provat e gjetura në banesën e mjekut të shqiptar Andrea Kokavishi. Gjatë kontrollit me urdhër të prokurorit të Athinës, u bë e mundur gjetja e 7 automatikëve Kalashnikov,
të groposura në oborin e vilës private të mjekut Andrea Kokaveshi, 67 vjeçën nga Himara. Më pas u gjetë edhe një automatik tjetër si dhe u arestua, nipi i doktorit, 36 vjeçari Njeriu Kokaveshi me shtetësi shqiptare. Konkluzionet e arritura nga përgjimet dhe survejimet e kryera prej hetuesve grek janë përshkruar dhe në shkresën e klasifikuar si tepër sekret të 21 marsit 1995 të shërbimeve inteligjente greke. Ky raport sekret mban numrin 110-65, në të thuhet midis të tjerave. Pas kontrollit që u krye, u gjetë thesi që kishte fshehur Kokaveshi dhe që përmbante një uniform të forcave të ndjekjes dhe trimaska. Njeriu Kokaveshi, në shtetas shqiptar, është njëkohësisht mik i ngushtë i oficerit arrestuar të ushtrisë, Jurgo Anastasulis. Së bashku, ata i kishin groposur armët në oborin e mjekut Andrea Kokaveshi. Përfshirja në përbërjen e komandos terroriste, oficerëve të ushtrisë dhe policisë greke, diplomatëve të ambasadës Helene në Tiranë si dhe shtetasve shqiptar me komsi greke, nuk lindte asnjë dyshim për autorsinë e masakrës së peshkëpis dhe sulmit të dështuar ndaj repartit të kufitar të Longos. Autoritetet shqiptare, dhe pse kishin kapituluar pa kushte më 10 prill të vitit 1994, kur u vran dëshmorët e Adheut, kapiteni par Fatmir Sheu dhe ushtari Arsen Gjini, tashmë nisën të marrin frym lirisht. Ata vërtet ishin përgjegjës se i kishin lënë me pushk pa fishe kushtarët që duhet të ruanin kufirin nga armiku, por së paku tani, kishin mundësin të kërkonin dënimin autorve të masakrës, ose së paku, ekstradimin e shtetasve shqiptar të akuzuar për ngjarjen. Zbulimi arsenalit të kalashnikovëve shqiptar të grabitur në postën e peshkëpis. Në oborin e mjekut Andrea Kokaveshi në Athinë ekzaltoi dhe ministrin e brëndshëm të Greqisë, Papa Themilis. Pas operacionit të policisë greke, Papa Themilis deklaroi me pompozitet se armët e gjetura në oborin e mjekut të Kokaveshi ishin me të njëjtin numër me ato që kishte deklaruar të humbura qeveria shqiptare më 10 prill 1994. Ky fakt dëshmonte qartësisht lidhjen mes autorëve të masakrës që u kushtoi jetën dy ushtarakëve shqiptar, Fatmir Sheu dhe Arsen Gjini, ndërsa ish ministri i jashtëm në kohën kur ndodhi ngjarja dhe aktualisht presidenti i Greqisë Karolios Papulias deklaroi: "Mbërritëm në zemër të Mavit duke aluduar për arrestimin e komandantit të komandos oficerit të ushtrisë greke, Jurgos Anastasulis dhe policit apostolis Karvelas. Arrestimet e një pasnjëshme dhe disa kontrole të sukseshme në bazat e Mavit dhan shpresë kësaj organizate ultranacionaliste i kishte ardhur fundi." Më 12 korrik 1995, kur dukej se gjithçka ishte vënë në vijë, Prokuroria e Athinës në mënyrë krejt të papritur i pushoi të gjitha akuzat ndaj pjesëtarëve të organizatës terroriste MAVI, duke u lënë në ngarkim vetëm armbajtjen pa leje. Alibia e të shtatëve të komandos terroriste se kishin qenë përgjanë në kufirin shqiptar gjeti zbatim. Me njëherë pas këtij vendimi, reagoi kryeministri grek Andreas Papandreou, i cili bëri që Prokuroria e Athinës t'i kthehej dhe njëherë çështjes. Ndërhyrja e Papandreut u kontestua nga partia opozitare Demokracia e Re dhe i qarqet nacionaliste greke që akuzuan si njeriu, i cili e bëri Greqin fajtore për ngjarjen e peshkëpis. 6 muaj më vonë, më datë 17 janar 1996, Papandreu largua nga detyra, dhe 2 muaj më pas, më 21 mars 1996, saktësisht një vit nga vendimi me arrestburgu të dhënë nga gjykata Janinës, të gjithë të arrestuarit u liruan për mungesë provash nga gjykata Athinës. Këtë radhë ata u trajtuan si heronjë që kishin luftuar për çlirimin e epirit të veriut nga Shqipëria. Përpjekja e fundit për dënimin autorëve të masakrës së peshkëpis u bë në fillimin e vitit 1997, por edhe kjo dështoi, duke i lënë të lirë vrasësit e kapitenit të parë Fatmir Sheu dhe ushtarit Arsen Gjini. Autorët e masakrës së peshkëpis ja hodhën paqe edhe nga ky proces, duke u dënuar vetëm për armbajtje pa leje, ndërsa për akuzat e tjera morën pafajsi. 5 shtetasit shqiptar të akuzuar si autor të masakrës së peshkëpis
janë kthyer në Shqipëri disa herë gjatë viteve të fundit. Mjafton të përmendim faktin se dy prej tyre kanë qenë deri dhe komisioner që përfaqësonin interesat e kandidatit të Vasil Bollano në zgjedhjet vendore të vitit të 2000 dhe 2003 në Himare. Ndërsa dy të tjerë janë pajisur me dokumenta zyrtare 10 vjeçare nga policia e Gjirokastrës në 16 prill të vitit të 2006. Organizata MAVI me një trakt të saj mori përsipër përgjegjësinë e aksionit kundër repartit ushtarak të Peshkëpisë më 10 prill 1994. Në trakt që ishte shkruar qysh në janar 1994 dhe u dërgua në gazetën Eleftherotipia ditën e incidentit, bëi fjalë për braktisjen e Vorio Epirit, madje edhe nga vetë Vorio Epiriotët, ashtu si dhe për mos përfillje kriminale, siç shkruan te trakti të shtetit të grek për çështjen e Vorio Epirit. Për zhdukjen e kësaj fryme shkatëruese, siç përmendej në komunikat, u riformua organizata MAVI dhe organizua aksioni kundër repartit kufitar shqiptar. Fillimisht qeveria greke mohoi implikimin e saj në këtë ngjarje, por 3 ditë më pas, më 13 prill 1994, zëdhënësi i qeverisë greke kishte lënë të hapur mundësinë e bashkëpunimit të qarqeve ekstremiste greke në këtë aksion. Ekzistenca e organizatës MAVI ishte zbuluar nga gazeta Tanea në një artikull të saj botuar më 11 nëntor 1991, kur bëheshin aludime edhe për lidhjet e saj me organet e shërbimit të fshet grek. Në tetor 1994, ndërsa kishin filluar hetimet të ndaj MAVI, organizata dërgoi një tjetër trakt ku përshkruaj me holësi sulmin në repartin ushtarak shqiptar, dënohej gjyqi i Qesharak, ndaj të pestëve dhe paraqiteshin edhe një sër dedikimesh në lidhje me Vorio Epirin dhe minoritetin grek. Në këtë komunikat thuhej se kërkojmë të vëmë në jetë të gjithë sa sa njohin konventat ndërkombëtare dhe i kanë ratifikuar edhe vetë shqiptarët. Durimi jonë u sosë dhe si pas ardhës të shjuar të të parve tanë trima vendosëm të marim në duar fatet tona. Sulmi ynë në Peshkëpi dha sinjalin për rilindjen e synimit tonë kombëtar, dëshirën e Shën Kozmajt të Etolis, të cilën e kultivuan në fshetësi brezat të tërë në tokën tonë martire, kërcënon të MAVI në përmjet komunikatës së saj. Nga hetimi i paraprak, rezultoj se komando e kapur në kufit të Greqisë kishte bazat e saj në kryeqytetin Helen Athin. Organet e policisë po hetojnë mundësin që ideatorët e aksionit provokator të ndodhen në kryeqytetin grek Athin. Në kuadrin e kërkimeve për çështjen në fjalë shërbimi antiterrorist të bëri dje kontrole në përbanesat e personave të dyshuar, si dhe në për persona të rrethit të ngushtë familjar të të akuzuarve në zonën e Athinës, në përpjekje për të gjetur lidhjet dhe zbuluar rrjetin e plotë të kësaj organizate. Organet policore pas arrestimit të autorëve bën kontrole në përbanesat e personave të dyshuar dhe të personave që kishin lidhje me ta në zonën e Kollonaqit dhe të Kalitheas. Pas ditën e 19 marsit 1995, forcat e shërbimit të antiterrorit pas informatës imediate që morën prej drejtorisë policore të Janinës, e cila bëri hetimet paraprake, ushtruan kontroll në një banesë në katin e parë të një pallati në rrugën Skufa numër 10. Në këtë apartament kishte selinë saj një firmë modelesh. Drejtoresha e firmës ishte thirrur më parë në polici për të ndihmuar në hetimet paraprake. Drejtoresha në fjalë u shoqërua nga apartamenti i saj prej forcave të shërbimit të antiterrorit të grek. Policia ushtroi kontroll të ulësishëm në apartamentin e saj. Provat që u gjetën në këtë apartament u vendosën në dy kuti dhe u dërguan në polici. Pronarja e firmës deklaroi se kontrolli ndaj apartamentit të saj u bë për shkak se dy prej të arrestuarve ishin miq të saj. Për të njëjtën çështje, shërbimi antiterrorist të grek bëri kontroll edhe në dy banesa në Kalithea. Agjensit ligjzbatuese në Shqipëri e hetuan çështjen vetëm gjatë qeverisjes së parë të Partisë Demokratike, sepse pas vitit 1997 askush nuk u kujtua të vendoste drejtësi në vend. Madje u desh të kalonin 14 vjet nga ngjarja që në vitin 2008, eshtrat e dëshmorit Adveut, kapitenit të parë Fatmir Shehu, të preheshin në varrezat e dëshmorve të Gjirokastrës. Në vitin 2006, Prokuroria e Përgjithshme bëri një përpjekje për të nisur hetimin, duke i kërkuar informacion shtesë policisë
dhe shërbimit informativ në lidhje me personat e dyshuar për këtë ngjarje, por nuk pati asnjë rezultat. Madje për tre shtetasit shqiptar nga Himara dhe dy të tjerë nga Dropulli, nuk ka asnjë urdhër kërkimi nga policia. Ka kaluar më shumë se një dekadë gjysmë nga masakra e Peshkëpis, por autoritetet shqiptare ende nuk kanë dëshkuar autorët e këtij krimi të rënd, të cilët hynë dalin në territorin e Shqipërisë sikur të ishin turistë. Në një nga komunikatat që organizata MAVI dërgoi gazetës Kanea në tetor 1994, thuhej: Organizata MAVI nuk pranon skllavërinë dhe nënshtrimin, kërkon të drejtat e helenizmit, të vorjo e pirit në një kohë kur Palestina dhe Irlanda e Veriut po ecin drejt realizimit të aspiratave të tyre. Fton qeverinë shqiptare të zbatojë konventat ndërkombëtare që përcaktojnë të drejtat njerëzore të grekërve të vorjo e pirit, përndryshe ajo do të jetë përgjegjëse për atë çfarë do të ndodhë. Ajo zgjodhi këtë rrugë, fton komunitetin ndërkombëtar mos jeti shurdhër për sa u përket ndërhyrjeve për vetvendosje dhe për dhënien e të drejtave të njerëzit tek popujt e vuajtur. Mban edhe ai përgjegjësi për zhvillimet e mëtejshme, bollmë me hipokrizi dhe indiferentizëm. Ftohet të qeveria greke dhe udhëheqja politike të interesohet përfundimisht me të vërtetë për tokën tonë që të mos çrrënjosemi. Politikë do të thot presion dhe jo dërgim qeqesh tek Berisha. Fton bashkumbasit të grek të mbështesin luftën tonë të drejt me çdo mjet dhe jo vetëm të duartrokasin për luftën heroike të serbëve të Bosnjës dhe të kurdëve, por të mbështesin grekët e Vorjo e Pirit. Fton ushtrinë greke të jetë vigjilente. Jemi të vendosur, në vend që të çrrënjosemi, të fortifikohemi në zonat e lira dhe aty duke luftuar do të presim të vi ushtria greke ose vdekja. Roft Vorjo e Piri, roft Greqia, liria vdekje. Ky është teksti plot i kësaj komunikate, kopje së cilës u gjet në kompjuterin personal të një oficeri të policisë greke, që ishte pjesëtari i komandos së MAVI. Po kush është në të vërtetë MAVI dhe çfarë përfaqëson ajo? MAVI janë simbole të frontit për çlirimin e Vorjo e Pirit. Kjo organizat ka vepruar në Shqipëri qysh gjatë viteve të luftës së dytë botërore. Ajo është formuar në vitin 1942 nga generali famkeqën Napoleon Zerva. Në korrik të vitit të 1942, Ilias Kosta, Mihail Mano, Jakis Taso, Anastasios Kokaveshi e të tjerë, themeluan degën e kësaj organizate në Tiranë. MAVI vepronte dhe në kuadër të lidhjes kombëtare demokratike greke, në krye të së cilës ishte antishqiptari i njohur për masakrën ndaj popullsisë së Çame, Napoleon Zerva. MAVI pothuajse u zhduk nga qarkullimi pa arritur të bëjë asgjë gjatë kohës së regjimit komunist. Organizata terroriste greke Fronti për Çlirimin e Vorjo e Pirit, më njëherë pas ndërimit të sistemit politik në Shqipëri në fundin e vitit të 90, krijoi bindjen se kishte ardhur koha për të ringjallur dhe njëherë ëndrrën shoviniste për t'i shkëputur Shqipërisë pjesën jugore të saj. Elementët nacionalistë ekstremistë grek të mbështetur nga grupe politikanësh të rëndësishëm, klerik ortodoks dhe segmente të shërbimeve sekrete nisën në rekrutimin, stërvitjen dhe më pas koordinimin e strukturave paramilitare për të sulmuar shtetin shqiptar. Synimi ishte i qartë dhe më mirë se kushdo tjetër do ta dëshmonte ngjarja e Peshkëpisë. Në fillim të vitit 1945, riorganizohet përsëri, po me këtë emër, MAVI, në përbërje të së cilës ishin dhe Vasil Shahini, Athanasio Kokaveshi, Kosta Papa, me veprimtari aktive dhe armiqësore kundër shtetit shqiptar. Veprimtaria e saj aktive dhe armiqësore kundër shtetit të shfaqet në zonën e Dropullit, Delvinës dhe Himarës. Autoritetet shqiptare, edhe pse të sapo dala nga lufta, zbuluan veprimtarinë e saj. Si rezultat, Vasil Shahini u arrestua dhe u burgos, derisa gjeti vdekje në burg. Athanasio Kokaveshi, 3 ditë përpara se të arrestohej,
Në dhjetorin 1945, arratiset me varkë për në Greqi në përmjet Korfuzit ku punoj si mjek. Kosta Papa u arestua në janar 1926 dhe u dënua fillimisht me burgim të përjetshëm. Që nga ky moment, organizata MAVI merr fund dhe njëkohësisht pushon veprimtaria e saj për 50 vite me radhë. Athanasios Kukavishi dhe Kosta Papa ishin të njohur mes tyre qysh në tentativën e vitit 1945 për të organizuar MAVI, por që u zbulua në atë kohë. Rol të madh në përzgjedhjen e dy reparteve shqiptare që u sulmuan nga MAVI, luajti nipi i Kosta Papës, Harallam Papa nga Krioneri, i cili njihet me detaje zonën pasi aty ishte rritur dhe kishte banuar. Pjestarët e komandos të MAVI që sulmoj dy repartet shqiptare janë nipër të dy themeluesve të frontit për çlirimin e Vorioj Pirit. Pavarësisht se u arrestuan nga autoritetet greke dhe kaluan gati një vit në Rezburgu, të gjithë këta shtetas shqiptar me kombësi greke vazhduan të hynin dhe dilnin lirisht në territorin shqiptar, pa u hyrë gjëmbë në këmbë, edhe pse kishin dërguar drejt vdekjes dy dëshmorë të dheut. Pavarësisht çfarë ka ndodhur 20 vite më parë, personazhet kryesore të asaj masakre janë rikthyer sërish në skenë. Kandidati për kryetar i Bashkisë së Himarës, Alfred Bejleri, u prezantua në një ceremoni madhështore në kryeqytetin grek Athinë, më 18 maj 2015. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, aleate majorancës që qeverisë vendin, prezantoi në Athinë kandidatët për Bashkinë e Himarës, Fredi Bejleri, për Bashkinë e Finiqit, Jani Babi, për Bashkinë e Dropullit, Kosta Ziso, dhe për Bashkinë e Konispolit, Anastas Guda. Në pranitë të qindra pjesëtarëve të minoritetit etnik grek me banim në Athinë, kryetari i PBD-s Vangel Dule prezantoi prioritetet e partisë në zgjedhjet e 21 qershorit. Kandidatët nga ana e tyre folën për programet respektive të bashkive ku kandidojnë. Takimi u përshëndet nga zëvendës ministri i shtetit Terence Quick, nga deputeti i partisë Syriza, partisë së qeverisë greke Konstantinos Barkas, si dhe nga zëvendësi i shtypit të partisë Demokracia e Re Konstantinos Karagonis. Në takimin e Athinës u hartua edhe plani se si do të sillen nga Greqia me 10 autobus me emigrantë që duhet të kthehen ditën e zgjedhjeve dhe të votojnë për Bejlerin. Ndryshe mund të kenë pasoja me qëndrimin e tyre në territorin grek. Bashkë me emigrantët që do të paguhet udhëtimi dhe ditët e qëndrimit në territorin shqiptar, në këmbim të votës pro Bejlerit, do të vinë edhe ata që nuk mungojnë asnjëherë. Në ceremoninë e Athinës, binin në sy të ulur në rreshtin e parë politikan ultranacionalist grek, si Babis Karafanos, një nga personazhet që shfaqet sa herë ka incidente me fushatat elektorale në Himar. Duke patur parasysh se kush kandidon këtë radhë, nuk është fare çudi që Karafano të rishfaqet i shoqëruar nga komandot e agimit të artë për të mbështetur fitoren e heroit të masakrës së Peshkëpisë, Alfred Bejleri.